Asta am avut de savant. Cof, merci. Hoca, selamu aleykum. Aleyküm selam. Pasta mazit sabah një pyetje. Dhe me thonë, dëshira e vdekurit, qysh përshkruhet në Kur'an, o Zot, më kthej të bëj veprat e të mira. Një ndër veprat, me siguri, sigurisht është edhe namazi i sabahut. Po, i vdekurit e bën këtë sens, edhe shfaqet këtë dëshirë, kur e shef se çfarë të peshë dhe vlerë kanë veprat e mira, që ai ka pasur mundësi më vonë se ka qenë gjallë, pikë ka shpërfillur. E normalisht çdo vepër e ka vlerën e vet, edhe vlera e veprës është përmend në argumentet fetare. E s'ka dyshim se namazi sabahut me xhamat, sikur se ka në hadith për Muhammedin sallallahu alajhi wasallam, kush e fal namazin e sabahut me xhamat është i mbrojtur nga Allahu. Edhe e ka sikur se gjysmën e natës me fal namaz në natë. Shpërblimi është gjithsesi i madh. Gjithsesi, domthonë, këto veprat e mira që njeriu ka pasur mundësi mi bëjë, si ka bën, për shkak të shpërfillës, neglizhencës, dembelisë, atë moment ka me u bo shumë pishman dhe ka me kërku që të kthehet për të aplosu atë mangësi. Mirë po, ajo është një derë që kur zhvillet nuk hapet më. E pra që kjo porosia e këtij ajeti është që sa të jeni gjallë, sa të jeni të fuqishëm, sa të jeni të tri, sa të është koha e lirë, mundësia ekziston, me vazhdu me veprat mira, se njëtë ka më mbil kjo mundësi. E kur zhvillet dhe e dëshërej, pa atërë s'ka mundësi më kjo. Që që është, do të goditje e logikës shëndosh që e shfizoj mundësi që i ke, për të mbush të dhe bagajin me se vape që nesër më të bash pishman për mundësi që i ke pasën i ke shfizoj. Më të shumëlejtës. Salamu alaikum. Në qire. Qire, qire, qire. Sunon, salamu alaikum. Salam. Si e në vësion? Bërëm. O me të jemi në që. Ma i regullin inshallah gjithmonë. Bani mashallah se mi një kishe. Mashallah se mi një kishe. Mashallah se mi një kishe. Mashallah Selamun aleyküm Aru. Aleyküm selam. İyi. Hamdolsun. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Cemaat-i regul, cemaat-i direkt, cemaat-i reş. Hadi çay.